shkuar të lëshikues, kam denë dhe respektin të prezentoj këtë program festiv të vitit ri 2016. Është knaci e jona që të pak të në të disponojmë disa qaste me interpretimin e këngve të realizuara për këtë vit ri. Nemër produksionit Remi, gjithë ju të lëshikues të nderuar, jurim një vit të mbarë dhe të suksesshëm. Falënderimi për realizimin e këti programi artistik i takon produksionit Remi Mitrovic, arktim të këndshëm.